Letë kalojmë tek shenja e akrepit, nuk e kemi përmendur akrepin, ja. Është shenja e cila pritet të ketë ngritjen më të lartë të gjitha shenjave tjera. Duke qenë se akrepi ka qenë në renditjen e fundit dhe e ka ndjerë presionin shumë të madh dhe të yjeve, sidomos ja vitit 2023, u mund të them për akrepin, që është koha për të vepruar. Okay. Pra akrepet është koha për të ringjallur, është koha që ku ka, do keni një përmirësim në financat tuaja, në planet tuaja, në lidhje me punën dhe një vend më i mirë pune dhe që me perspektiv karriere për akrepat, sepse akrepat janë ambicios, akrepat të cilët janë të kulturuar dhe të shkolluar, kërkojnë gjithashtu të ecin mjaft përpara, janë talent për të drejtuar institucione dhe në moshë të vogël për akrepat, pra është koha që ngritjen më të madhe do ta keni ju. Pavarësisht një maj i cili do çaloj muaj maj, po gjatë muajit maj ne do t'i themi të reja që do jenë për akrepin, ju e ndjeni ngritjen që po fillon. Pra është koha për akrepat për të vepruar, sepse e ndjeni që financat tuaja po përmirësohen, e ndjeni që planet tuaja gadal-gadal nuk po hasin më aq pengesa dhe po realizohen, kështu që për akrepat është ngritja më e mirë dhe më e madhe që mund të bëhet gjatë muajit prill dhe shfrytëzoni shumë këtë shpërthim pranveror për ngritjen tuaj.